Behgjet Pacolli përcjell nusen drejt altarit. I martohet mbesa. Ai ka qenë mjaft i angazhuar në krijimin e qeverisë së re të Kosovës. Presidenti Aleancës për Kosovën e re, Behgjet Pacolli, dje ka lënë pas ditën e vështirë dhe të stërzgjatur rreth seancës parlamentare për votimin e Ramush Haradinaj si Kryeministër. Por pas emërimit në dy poste qeveritare, ka shkuar të festojë në hotelin Swiss Diamond në Prishtinë. Në fakt, pronari kompanisë Mabetex ka qenë shoqërues i mbesës Egzona Ajeti për tek altari i martesës. Ndryshe, Pacolli nga dje është zëvendës kryeministër dhe ministri punëve të jashtme të Kosovës.